Gjens, letë filloj me veprën e parë. E kishim prezentuar, në fakt, me atë mantelin vishnje për ta patur surprizë, por ja ku është. Vepra e parë është nga Zengo Antoniu, peisazh baritor, teknika vaj në kanavac. Më duhet të përcaktoj që kjo mendohet të jetë një punë rreth 60 vjeçare, nuk dihet viti i sakt i krijimit të saj, për masat janë 74 me 56 cm dhe çmimi është 2000 euro. Diçka për autorën si fillim. Të gjithë e njohim, Antoniu Zenga është një autorja e parë, mund të themi pa frikë shqiptare, piktoria e parë, së bashku me motrën e saj Sofien, dhe nuk ishte rasti që ajo u kthye dhe u bërë një artist e sukses në pasi jati i saj Evangeli ishte gjithashtu një ikonograf i njohur në Korçë, mund të themi që është me origjinë nga Dardha dhe shpirtërisht dhe vepra e saj është lidhur me Dardhë. Mos harrojmë që ka bërë një portret të Dardharës me kostum Dardharë, madje dhe një pjesë e mirë e peisazheve të saj i dedikohen këtij fshati dhe kam përshtypjen që dhe ky peisazh është pikërisht nga Dardha. Ajo studioi në Athinë deri në vitin 1935, vjen në Tiranë në 37 bën ekspozitën e saj të parë. Pastaj ka marr pjesë në ekspozitën ndërkombëtare të New Yorkut, mos harrojmë që ka fituar edhe çmimin e tretë në Bari për veprën e saj, më pas ajo vjen Tiranë, jep mësim tek shkolla mbretëreshë Geraldine dhe nga 45-a është në liceun artistik. Ka një jetë tetë aktive si artiste, mos harrojmë që familja Zengo janë 5 gjenerata artistësh. Mos harrojmë dhe këtë, kjo është një fakt që nuk duhet anëshkaluar. Është shumë interesante, po të shohim ka një lloj freskie dhe impresionizmi në veprën e saj dhe nuk është fare kompleksuar në mënyrën se si e hedh panelin. Domethënë ka një lirshmëri që ne e shohim edhe te kjo vepër, që ti do fillon ta analizojmë. Për tematikën e veprës konkretisht, ne kemi quajtur të peisazh baritor. Po të shohësh vet Andromaqi është fokusuar, po, është fokusuar tek pikërisht e kjo lloj temë te fshati, nuk bëri piktura që të jenë me kompozim, ajo bëri portretin, të cilin e ka lumtuar më së miri duke filluar që të autoportretet, te portreti i autoportreti i saj që ne e njohim gjithë nga Galeria Kombëtare, mos harrojmë që ka rreth 50 vepra nga Galeria Kombëtare të Arteve. Dhe peisazhe, dhe po të shohim, ky është një peisazh tipik i saj. Po të shohim, domethënë, mënyra se si e ndërton kompozimin, është e përmbajtur në ngjyrë, është shumë e përmbajtur në ngjyrë, penelata është shumë e shkrifët, pra është, siç e thash më parë, është totalisht gjenuine në atë që bën dhe është e pakompleksuar. Nuk mund të them naive absolutisht. Jo, nuk do të përqendroja, nuk do të etiketoja si naive, është një vepër e cila është e kompozuar në mënyrë shumë interesante, mënyrën se si e thyen kompozimin, mënyrën se si e çon, domethënë duke filluar nga poshtë, po çon hapësirat, mundohet ta hulumtoj të gjithë formatin, vende ajo lë dhe pa kanavac, dhe kjo është një nga që i rrit jashtëzakonisht vlerat, po çon te pjesa e poshtme, ajo mundohet të shfrytëzoj edhe kravatën, pra përfiton nga vetë ngjyra e gruntit të materialin në cilin e operon. Atër do thoja të kundërtën, është një vepër e thellë dhe deri diku intriguese. Është shumë e menduar. Unë do thoja që është një vepër shumë e menduar, ajo vendon, dhe mos harrojmë, po të shohësh edhe personazhin kryesor, personazhin e vendos, subjektin e vendos, që mendohet se ka pozuar. E vendos tek dera dhe është shumë e racionalizuar. Pra është një punë shumë racionale. Për mendimin tim, kjo është një vepër e cila, siç e thash më parë, që karakterizon të gjithë trajektorën e krimtarisë Antoniut, dhe po të shohim edhe vetë koloriti ka një unitet koloristik jashtëzakonisht elegant. Po të shohësh, është shumë e kujdesme në ngjyrat që ka përdorur, duke filluar që tek jeshilet. Mos harrojmë, këtu kemi rreth 3 lloje jeshile, dhe të operosh me ngjyrën jeshile nuk është shumë e thjeshtë. Ajo ka ditur se si ta balancojë jeshilen me kaltrat edhe me të ngrohtat. Pra, kemi një lloj midis të ngrohtave dhe të ftohta, por në përgjithësi si vepër kjo anon nga tonalitetet e ngrohtës. Gjithë se duhet ta kemi këtë vepër, qoftë në koleksion, qoftë në shtëpi, qoftë në ambientet tona. Mos harrojmë, siç e thash përpara, kjo është një autore që ka rreth 50 vepra nga Galerinë Kombëtare. Por njëkohësisht veprat e saj nuk është kolagjen, janë shumë pak vepra në qarkullim dhe kjo në një farë mënyre e bën së pari domosdoshmëri për çdo që është interesuar që të ketë një koleksion ta marrë këtë vepër. Pasi janë shumë pak vepra në qarkullim dhe kjo e bën që siç e themi, një mall i rrallë është shumë i vështirë për ta gjetur dhe është jo i lirë për ta marrë. Dhe në këtë rast ky është një çmim jashtëzakonisht i favorizuar për një mall të rrallë. Dhe malli i rrallë është ajo e cila është më tepër që funksionon në Prankande.
E kemi thënë çmimin fillestar që kur prezantuan veprën ishte 2000 euro, por sigurisht që ky çmim madomondja do të rritet deri javën tjetër kur ne do të vendosim për ta shitur këtë vepër. Un ajo që doja të theksoja është edhe konteksti në sfondi kulturor në cilën ka operuar autorja. Mos harrojmë është autorja e parë femër në historinë e artit shqiptar. Sigurisht. Pra, kjo emri i saj është histori. Ka sjell diçka të re për atë ambient në cilën është rritur. Mos harrojmë që kjo ka punuar dhe si ikonografe. Ka bërë një sër kishash, mos harrojmë në Korçë, në Dardh, në Palas, deri në vitet 67 deri atëherë ku ndalua. Pra ka qenë shumë aktive dhe mund të them që prania e saj në sfondin kulturor shqiptar para luftës dhe pas luftës është i patjetërsueshëm. Dhe kjo është një arsye akoma më tepër pse kjo autore duhet të jetë në koleksione kujdo që është interesuar për këtë. Faleminderit Gens për prezantimin e parë. Kjo ishte vepra e parë në fakt që ne sapo e lançuam në ankandën e Top Channel këtu në galerinë ton Artkant. 2000 euro Zengo Antoniu, peizazh baritor.